Kalaja Ali Pashës në Tepelen është investuar në mënyrë që të jetë më e vizitueshme nga turistët, por kryeministri nuk është i kënaqur nga puna e bërë dhe jep porosi specifike. Tash këtu shikoj çfarë do. Tu jemi në infrastrukturën e përfunduar dhe këtu jemi tash në influencën arkitektonike të Bathorës. Kjo tash e gjitha do kthehet me sistem, për shembull, këto lloj portash, këto lloj gardhësh do hiqen të gjitha. Kjo këtu do hiqen. Kjo rruga këtu që ka këtu do sistemohet. Porta tjetër do hiqet. Çfarë lloj murature do të shkohet? Çfarë lloj portash? Të hyj. Demokratë jemi ne, po hajde. Na duhen sa demokratë për mos marrë mësysh. Si jemi? Si jam e kënaqur me këtë punë që ka bërë kryetari i bashkisë, po. Këtë shtyja, po tjetër. Vetëm në mbaj lafit, në mbaj kanjela. Këto gardhe, mure, këto plakat që keni vënë tu, e tjetër dhe i bëjmë tradicionale. Edhe shtëpisë, si që keni, pa e prengur, po do t'i vendosim element tradicional, po modern, do t'jene. Këtë fundjavë, kryeministri Rama do t'ja dedikoj qarkut të Gjirokastrës, një shëtitje kjo komtare që krye socialisti e ka nisur si një tur para elektoral. Do t'a bëjmë dhe më mirë.